Me ty unë lahem. Hajde, hajde deri në fund dhe ta shohim. Dalim bashkë pastaj. S'ka problem. Më rrif. Po jo këtu, 2 javë. S'ke as 10 ditë që ke hyrë mrena. 100 herë të kom pa në sy. 100 herë. Kështu të kam pa. Hajde, më kërko falje, thot. Ta dhash faljen. Në prime. Ta dhan komentin. Qa do? A, ju gjina, po, tani se si e budalla, bro. Ti je njëri televizioni, bro. Jo, valla, thjesht tjetër koncept kam patur, kam pritur të vinë gjërat, nuk kam dashur unë të jem vatra. Po ik më, po ik më, po ç'punë e ke më, bro. A e ke vatra me mu? E ke, a tu kriju vatra me mu? Do dishe me zarë? Hajde, pse s'erdhi? Po, pse s'erdhi? Se ke bo dhe ti konflikt. Ty të duket sikur se ke bo, po e ke bo, pra. Ha. Po vlla, unë nuk po fshiva, se dija që kishe bo konflikti. Fare, u po fshiva se po fshiva. Se ma kërkun. Edhe nuk ishe tendencioze, s'u kapa me ty. Direkt, drejt për drejt. Hapa derën. E pe prime. Po qa po? Dhe unë do mësoja. Mero, mero ti, si e njeri kështu, si e njeri ashtu. Po qa thuaj, gjin, oj gjin. Unë kam 4 ditë që them ka unë qeleshe. Unë nuk përdor unë asnjë fjalë kot. Kam mallet e mia, më ka humbë qeleshe. Aj, leja, fatit, inshallah, po fiton, ti, edhe unë. Se është e shpëtuar, se e mbron miri, e lume mirin, e atje, e është shpuzë, e të këput. Mirë, mirë, mi bashkë. Shpëton ajo. Që të bësh me mu, ha? Si me nëmë? Hajde. Hajde me futën me ta me të dy. Ke? Më interesiti ma. Dhe do të shpikim situata ne, që edhe prapë se një sigurt. Se si e sigurt, ata, se është nominim. Ka pagu paret, linjoja. Që bo? E kuptoti që ky është nominimi më i fort që kanë më deri tani? Po. A ti do me shpik situatë, shpike pra, bashkë me shokun tonë. Jo, mund ta krijoj situatën në sekonda, mund me emër ato, direkt. Që të bëj, do iki? Ik, kapi tjetër. Po me nesër me ta bëj direkt tani, në sekonda. Nesër në mëngjes çohem aty. Po, unë për vetën time, plako. Jo nesti, po të vi kush do. Se mund të më kthehesh. S'mikën dot. Unë jam i marum tani për gjumë. I marum. Ku pyesën për gjumin? Unë më rrimenja ku është këtë kap. Po ty të erdhi, o vlla, të erdhi dje burri huj nga rruga, bu. Të erdhi, po, më kërkojnë dush, hajde se më mytën. Erdhe, thash. Erdha, qa ndodhi? Ti vazhdon akoma? Me afrim robotin. Meru. Meru, vlla, qa të unë? Je i zoti. Meru. Që situatë që ngrecime. Më vrau, thot, edhe? Ha, zgjidhe.